Po Ambrozia, na kanë ngelur dhe 12 kuti të subjektit zgjedhor, pra kuti të pahapura, nuk kanë lidhje me votat e kandidatit. Unë jam futur vetë në numërim, pavarësisht se jam drejtuese e shtabit të njësisë numër 9. Sekretare dege dhe sa është hapur këtë kutia kam konstatuar që mbi 70% e fletëve të votimit aty janë të palosura në mënyrë simetrike, njësoj dhe nga 3-4 së bashku. Dhe kjo më ra në sy, nuk e kisha vënë re në kutitë e tjera, mund kisha parë 3-4 flet, por 60 apo 70% e kutisë, kjo është hera e parë dhe bëhet fjalë për kuti 1975 fraksion 1, bëhet fjalë për zonën 7 Marsi, kuti veta të ditë ka ardhur disa herë për problematikat që janë konstatuar dhe për grumbullimin e madh të administratës shtetërore dhe të njerëzve të militantë të Partisë Socialiste që atë ditë kanë bërë namin ku keni konstatuar edhe njerëz me badge falso. Në këtë kuti unë konstatova që votat janë të hedhura në grup dhe janë të bëra nga njëta dorë. Nuk i kam hapur, nuk e ditë kujt subjekti janë, nuk po paragjykoj fare, kujdo që t'jenë, qofshin votat Partisë Demokratike, por kjo kuti nuk duhet kaloj, kjo kuti do të kontestohet. Unë ligjërisht po bëj edhe aktin e konstatimit, ashtu sikur se e parashikon edhe kodi zgjedhor, edhe manualet e EKQZ-s, po bëj akt konstatimi dhe kjo kuti do të kontestohet. Kjo kuti nuk kalon dhe unë nëse do të konstatoj që ka edhe probleme me vulat, unë do të bëj kallëzim penal. Është detyrim ligjor i imi si numërues i parë i atij vend numërimi. Tani unë nuk e di, unë kërkoj mbështetjen tuaj patjetër që ta monitoroni, pasi të mbaroj aktin e konstatimit, unë do ta numëroj dhe aty ndoshta edhe do të kuptohet nga numërimi se kush janë këto vota, për cilin kandidat janë dhe pastaj janë organ ligjbatuese që do ta hetojnë këtë kuti, patjetër, por kjo nuk do ngelet pa hetuar. Sa që keni dyshime sa i përket vulave, çfarë problematikash mund të jenë në lidhje me to? Janë të vetëm flet votimi ku vula në disa raste është e paqartë dhe ku ka 2 vula sipër. Vula nuk është e vënë në asnjë rast drejt ashtu siç duhet. Pra në një flet paktën që pash njëra vul mungonte, pra këto janë. Dhe vulat ishin si të paqarta, sikur mungonte boja dhe ishte si gjysmë bule dhe nuk kuptoj. A ishte vërtet vula e KZZ-s apo jo? Dhe do ta kontrolloj patjetër vul për vul me shumë vëmendje. Keni qenë në fillim procesit numërimit dhe thoni që kjo është herë e parë që shihni një precedent të tillë, pra flet votimi të vendosura në këtë lloj forme në një farë mënyrë sikur janë hedhur me dorë në këtë kuti. Nuk ka pasur raste të tjera në kuti të tjera që ju keni numëruar. Është edhe kutia 1973 te dispanseria e njëjta gjë, e kemi filmuar, e kemi fotografuar, por unë e mora vesh më vonë, jo të gjithë kemi një uri juridike njësoj, numëruesit edhe nga lodhja e konstatuan këtë gjë, ma referuan mua si përfaqësuesja e tyre, kam ruajtur pamjet filmike patjetër, por kish i filluar numërimi dhe në momentin që fillon numërimi unë nuk mund të bëj asë konstatimi, ndryshe sa në kutin që pash vetë që e konstatova më herë sapo u hap kutia dhe fletët e numërimit, siç e filmuan dhe ju vetë janë të hapura dhe janë akoma të palosura ashtu dhe janë on vlog. Kështu që unë të gjitha që kam konstatuar. Nga ana ligjore si veprohet tani për ta shpjeguar dhe për shikuesin në momentin që konstatohet një parregullsi e tillë, siç është veprimi që bëni ju dhe çfarë pritet në këtë rast? Unë si vend numërim e bëj një proces verbal konstatimi, e konstatoj dhe ja drejtoj KZAZ-s. KZAZ-ja ka edhe ajo një proces verbal të posaçëm, një libër të posaçëm që mban konstatimin, protokollon ankesën time dhe konstatimin tim dhe ndërkohë duhet të lidhet me KQZ-n, janë ata pasaj që udhëzojnë KZZ-n se çfarë duhet bëj, si duhet veproj, a duhet numëruar dhe pasaj a duhet mbahet një akt konstatimi apo një proces verbal, kjo si kuti duhet vej, duhet hidhen në sistem e shënuar me të kuqe që të rinumërohet apo që të hetohet apo që të shkojë për interpretim KQZ-s. Janë të shumta mënyrat dhe procedura për cilat mund të procedohet. Kjo është vendimarrje e KQZ-s edhe këtë nuk e di. Di vetëm që KZZ-ja ka detyrim ligjor që mbas marrjes së aktit konstatimit tim ta bëj prezant dhe të kontaktoj patjetër më një herë me KZZ-n. Ndërkohë ka pas problematika tjera sa i përket çështjes së numërimit që ju i keni hasur? Ka pasur problematika, po kanë qenë në raste 10 vota, 12 vota, po në mas të tillë, mbi 60% e kutisë kjo është hera e parë sepse do ta kisha vërejtur. Nuk është kutia e parë që unë numëroj, kam 2 ditë që numëroj vetë, që i kam parë vetë të votimit, por në këtë lloj gjendje jo. Janë kutia 75 që janë të 7 Marsi, nuk e di për 74, nuk e di janë hapur, që janë ato qendra votimi, janë 77 që kanë ndodhur problematika që kemi qenë bashkë, janë dhe ato për të numëruar dhe kërkoj edhe asistencën tuaj që t'i shikoni se mund të jetë njëjta gjendje dhe janë kutia 72, 73 te dispanseria. Ndërkohë dhe një pyetje, unë vi tashmë nga një KZZ-n Laprak, aty ku në fakt po numërohen, ka ecur numërimi, po shkojmë tek votat e kandidatëve. Pra kemi filluar në disa KZZ të kryeqytetit me votat preferenciale. Pse ka zhvon këtu në shkollën Sami Frashi në këtë KZZ? Jo, nuk kemi vonë, ne kemi më shumë kuti se